Për derësan e fillim të viteve 90-ta dhe më njëherë në fillim të këti shekulli, shumë lehtë njerëzë ka marë letrat në këtë formë. Që dhe thëtë së është kurorë në kushtet e vetat, pljota. Kjo kurorë pastaj reflektan me dispozitat e sajna, përgjësit e sajna, detyrat e sajna. Po problemi që në rëse pa fat nuk të me rajzoja, e që e nuk të ka marë për burë, po të ka marë me të marë pare. Martesa me letra në përëndim, kjo pas ka marë veshtë mas 30 vjetë, a 37 se ka vetë kjo, kjo me sjelisht e viteve të 9 vjeta, ka qenë një prej meseleve shumë aktuale në atë kohë, pastaj ka vazhduar me po të njëtin intenzitet ndoshta pak ma shumë, pas luftës, pas vitit 2000, po ashtë në Evropë, vazhdojnë edhe sëtë. A me sëtë ma vështirë. Ma vështirë sepse qeverit e vendeve të ndryshme, evropiane, e kanë kuptuar këtë loj të shqiptarëve, të bashnjakëve, të tërgjëve, ku dyjnë edhe tjerëve ndështë, e kanë kuptu këtë loj. Andaj kanë shtrënguar së tepër. E kanë shtrënguar së tepër. Për derësa në fillim, të viteve 90-ta dhe më njëherë, në fillim të këti shekulli, shumë lehtë njerëz e ka marë letrat në këtë formë. A sa të smunë është qëtu. Apo te përveshtirë është. Sepse shteti të hëllumëtën, të përcjellë, të vëzhganë. Dhe shumë lehtë të zbëllën që e kje falcë. Ta në më të prish letrat për jetë, smunë është me marë në të vendë. Kësi mesele. Si ndodhi, ndërsa si dispozitë se hukmi shëriatit, kjo meselë në shëriat është ndaluar. Fetare është ndaluar. Nuk ka diçka tekni në shëriat që quhet martes me letra. Nuk ka. Në momentin që quhan martes, dhe me thonë ka kurorë. E që është kërkesa, pranimi, dëshmitartë. E njëta është kjo, këto, në Evropë, ku do që shkanë. E njëta është. Midis Evropë, midis Amerike, në Kanadë, shko ku dush, oficiari të pyytë, apo e mërë për grovë, apo pajtonë me marë. A të pyytë, pra kërkesa, pranimi, dëshmitartë. Që dhe thëtë së është kurorë, në kushtet e vetat, pljota. Kjo kuror pastaj reflektan me dispozitat e sajna, përgjësit e sajna, detyrat e sajna. Rezultan me shumë sene për kohësit. Ka efekt, ka obligime, ka detyra. Ajo është gruja jotja. Të je burë rësaj. Martes nuk ka të përkashme në islam, të kjo të më për letra. 3 vjetë, 2 vjetë, 5 vjetë, nuk ka. Kështu që e martes, është ndaluar, sepse njëra prej kushteve, kryesore, e që është afati, e të sekur, për martohen për 3 vjetë, 2 vjetë, e që bje këta thënë me letra, kjo është ndaluar. Kjo kështë e dëmëtan atë martes, e bën haram, po edhe që është gjështë tjera, sepse kërë ka një qa, ka drejt me fjetë njëri me tjetërën, e ka obligim anën materiali, burë dhe i grusë, dhe shumë sanat. Këto asin si kanë ta. Andaj, por kërësori është afati. Afati është kërësori, aji që janë rënën legitimitetin në kësaj martese. Po mësë se ke afati heqë, tjera të shumë atleta.
Po problemi që ndërën se pa fat nuk të merraj zoja. E që e nuk të ka marrë për burë, po të ka marrë me të marrë pare. E që i bijin njërin direkta e ndë më shqit, për i më shqit trupin e vetë, për më shqit emnin e vetë, më shërëzo autoritetin e sajna. Pëzitin e sajnë qatë shtetë, jo trupin e sajnë. Dhe në pështilën e vesenet nuk të dalin të mëmë në islam, shëriatikisht. Andaj kjo është ndaluar.